Thuese zë javë ndodh një vjedhje. Në fshatin Baqel të njësisë administrative të Blinishtit në Lezhë, fenomeni ka marrë për masat e frikshme. Shtëpite e bagetit janë objektiv kryesori i hajduteve, tërgojnë banorët që fajsojnë policinë për mungesë reagimi. Mu kanë vellë dy vite, problem është puna vellë e mjaftë, me fjalë me frikë rrim shtëpi, se vire në vellë vishtë të bon roje. Me rral njerëzit e shpis. Për një muaj ka ndodhë 4 vedhje, edhe asë një nuk ka shkap. Unë vetë kam marrë, i kam rra policisë, më ka dalë policia Shkodrës. Policia Shkodrës thotë do të lejmë rajon të Lezhë, Lezhë nuk delë hitështu. S'ka marrë policia, asë i masë, friksu minën. Me thonë me detë se kur, pëse pa në erret, se në natën e him vedhën. Dhe s'ke ku muajnë ku, pas kërkom. Policia, as s'ka mon si sen. As i sen. As i sen s'ka bon. Këtë që morrin, zakonisht? Kanë morë lopin, kanë morë bidona naftet, ashtu, motorseka, kanë morë generatora, fresibla, etjere, etjere. Bolla problem, po shteti ashtë shumë i vokur. Në nërshamu në shqishirë si, dhjem të shku më Itali, se du me hikë dhe lopin, se i freksu më bolë. Se më tene dhe më shpi, tene dhe më shpi. Janë problem njëtë shumë si nuk ko ma. Mu më kënë vellë 3 herë. Më kënë vellë 1 mështerë, më kënë vellë 1 motor, më kënë më fëllë dyqanin. Ma kënë bëhë dyqanin rreth. Kërë jëmë qunë adhe e kam hapë derin, dyqan jëmë ka kënë bësh. Jëmë dëtëru më shqit malin, si nga të punu të ndidhën të plasë. Kam qumë zotin me shqit, me mush dyqanin plët mizdit. Edhe policia kënore tiron që Shkodës më interesojnë heqmuata. Edhe u bë puna, u kry puna dyqanit tem edhe shku në punë vetë. Në këto kushte, banorët thonë se kanë njësur të bëjnë roje natën për të mbrojtur pronën e tyre nga hajdutët të cilët po ju dëmtojnë rënd ekonominë familjare. Shumë dëmshëm, me shtë jetuajnë, që ato e kena tharnët tonë, me lopat, të viqi, të derri. Krejovet në jena tanë jena roje me burë temë, dhe të rujtë të shpija, të dyqani, në përëbërë këna dalëm rrugë një 2-3 të. Pro, se e sonë për malë të emu lajitë. Në punoj me djeshtë e me mund të malë. Pro, mërëna i tira themë, unë jem gru, unë pasha zotin, unë qafën ja presë kush dasin vinitos, më interesanë, ma për dalën se burri. Kur delë këjo është, unë jem mës burri. Edhe s'ko ka dek në sinë, të lënë ishtënë, i kja është. Pro, s'ko, ka maru vendi, ka maru shdë gja. Në punoj, e vina me rëtjet e godi edhe në dhem duhet në kërë. Vjedhjet vjojnë të jenë shëdësim, thuese në të gjitha fshatrat e Lezhës dhe pavarësisht denoncimeve në polici të rasteve, dokumentimi dhe arrestimi autoreve është në nivellet të uleta.